në shtëpi sepse është një ndërtesë italiane. Jam tërësisht dakord me ju sepse edhe për Italinë korridori 8 nuk është vetëm një zgjedhje teknike dhe infrastrukturore, është një zgjedhje politike, sepse kjo pjesë e strategjisë sonë për ribashkimin e Ballkanit me historinë europiane është një përparësi strategjike për qeverinë italiane dhe për mua personalisht. Ne do të bëjmë maksimumin t'ju ndihmojmë që të jeni pjesë e Bashkimit Evropian dhe jam shumë i qartë. Për Ballkanin Perëndimor gjithashtu edhe Ukrainën, kjo është më rëndësishme, jemi në favor që Ukraina të jetë pjesë e Bashkimit Evropian, por përpara duhet të plotësojmë ribashkimin dhe them ribashkim, nuk është zgjerim, ju jeni europian. Ky është një ribashkim, ashtu siç ka ndodhur më parë me Bullgarinë dhe Rumaninë, ne jemi vende europiane. Dhe kështu është më mirë të flasim për ribashkim. On March 3rd they will host in Rome a meeting of the friends of the Balkans group to reaffirm our support to the reunification of the region to Europe. But this corridor number 8 is a key political initiative to strengthen our cooperation and to support the European integration of the region. Our presence here today confirms our common commitment to strengthen cooperation and connectivity across the region. We look forward to work together to resume the work we started, as you remember, in Brindisi in 2023. 3 years after this meeting, we must accelerate our efforts. And the document will be a strong message to the other Europeans in our engagement for doing more, for accelerating. It is a key to transform our efforts into concrete results. For this, the joint declaration we will adopt today. We are sending a powerful political message. The Corridor 8 is a shared strategic priority for our economies and our security. We are fully committed to make concrete steps for its realization. The corridor is crucial for trade, for Italy. Trade is more or less the 40% of our GDP. Trade is important. Our goal is to export 100 billions before end 2027. For this, we will work hard in this part of the Europe. The potential for economic cooperation with the Adriatic and Balkan region is immense. In 2015, the trade exchange between Italy and the region grew by 3.2%, reaching 10 billion euros. These are important results, but we want to do more. The Italian companies are ready to invest and share their best know-how in the most innovative sectors. I visit the countries of the region and in every mission I organize business forum to strengthen our economic partnership. I will continue to do so. This is our priority. It's important also, after the very important event in Washington on raw materials, to work together also on this sector as Europeans, because we need to reduce the price of raw materials. In this moment, China decides the price in London Stock Exchange. Our interest for our companies is crucial to have low prices. For this, we need to work hard also among us, but also with Japan, with South Korea, with the Americans, looking at Africa, looking at South America, also looking at Western Balkans, because also Western Balkans is a rich part of Europe on raw materials. With
Germany, we agreed on a new joint political initiative to push for a stronger European approach on critical minerals. In the efforts, the Corridor 8 plays a key role to strengthen our supply chain and to reduce strategic dependencies. Other important point for us is the link between the Corridor 8 and the Corridor IMEC. Because the maps starting from India through Israel, through the Gulf countries, through the Mediterranean Sea, it's possible to work for strengthening our cooperation in this sector to cross the Corridor 8 and IMEC should be very important for every country's part of this European corridor. On the IMEC will strengthen the centrality of the Adriatic and its ports. This is important. Trieste will be the European terminal port, the gateway to Central and Northern Europe and to the Balkans. On March 7th, I will chair in Trieste Më 7 mars do të kemi një konferencë të IMEC-ut në Trieste me një pjesëmarrje të fortë të sektorit privat. Në të njëjtën kohë do të kremtojmë edhe 30 vjetorin e sekretariatit të Evropës Qendrore që është një aktor kyç për të forcuar bashkëpunimin tonë rajonal. Pika e fundit ka të bëjë me sigurinë. Sot më shumë se kur, përfundimi i korridorit të 8 është një objektiv kyç sigurie, sepse ky korridor mund të sigurojë lëvizshmërinë ushtarake përmes detit Adriatike e detit të Zi, që është helbësor për Bashkimin Evropian, por edhe për NATO. Korridori 8 është një instrument i rëndësishëm për të forcuar shtyllën europiane të NATO-s. Në qoftë se duam të jemi më të rëndësishëm, në qoftë se duam të flasim me amerikanët në të njëjtin nivel, na duhet të forcojmë shtyllën e NATO-s, shtyllën europiane të NATO-s. Pra kemi një shtyllë të madhe që është shtylla amerikane, por kemi edhe një shtyllë tjetër, vogël që është shtylla europiane. Për këtë duhet të bëjmë më shumë që të jemi mirëfilli shtylla e dytë e organizatës së NATO-s. Dhe për lëvizshmërinë e NATO-s, ky korridor do të jetë super i rëndësishëm. Kjo është një tjetër pikë që duhet shtuar për të këmbgulur fort në këtë drejtim. Natyrisht, rritja, lidhja midis lidhja tregtare pra midis detit Adriatik mes e detit të Zi është thelbësor edhe për kryqëzimin me IMEC-un për import-eksportet e tregtit, por gjithashtu edhe për sigurinë tonë e për mbrojtjen. Për këtë jam gati të bëj atë çfarë duhet bërë për të këmbgulur fort edhe në Bruksel për të arritur rezultate të mira për korridorin 8. Jam gati të bëjmë atë çfarë na duhet të bëjmë për të përshpejtuar procesin. Faleminderit pra Elisaj që organizuat këtë aktivitet në Tiranë. Mendoj që gjatë takimit tonë të fundit kam propozuar organizimin e 2 takimeve të përvitshme, që të jemi më të pranishëm e që të përçojmë mesazhe më të forta për Brukselin dhe vendet e tjera. Faleminderit shumë që na mikpritët. Faleminderit i dashur Antonio. Një fjalë kaq gjithë përfshirëse, një qasje kaq përfshirëse, ne vlerësojmë vërtet dhe mendoj që për këtë më mbështesin të gjithë kolegët këtu. Qasjen tejet aktive italiane, kur vjen fjala për të na sjellë më pranë tregut italian, por edhe tregut përbashkët evropian. Termi ribashkimi i Europës që ju përdorët është pikërisht termi që në fakt johon me Shqipërinë dhe me gjitha vendet e Ballkanit Perëndimor, sepse gjithmonë kemi qenë në këtë kontinent. E konsiderojmë kësaj bashkimin evropian, familjen tonë të madhe.
dhe natyrale. Ju keni qenë një shtyllë e rëndësishme për sigurinë rajonale, për bashkëpunimin dhe për nxitjen për procesin tonë të anëtarësimit. Do të kemi më shumë mundësi që të diskutojmë këto gjëra edhe në takimet tona dypalshe. Tashmë dua që t'i jap fjalën dhe kam kënaqësi që kam ftuar kolegun tim, mikun tim, Tim Çomuçusku, që është ministri i jashtëm i tregtisë i Maqedonisë Veriut.